Përshëndetje. Sot morëm aprovimin për tre projekt vendime, të cilat Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural ka dhënë propozimet. Së pari një lajm shumë i mirë për gjithë fermerët, të cilët janë aktualisht duke marrë disbursimin e fundit të naftës si pjesë e skemës kombëtare. Kemi kërkuar një shtyrje për një afat përgjatë 6 muajve të parë të vitit 2024 në mënyrë që disbursimi i naftës të ndodhi me një ritëm më gradual dhe si pas nevojës së përditshme logistike. Duat kujtoj këtu që fal aktit normativ që qeveria mundësoj në muajin nëntor, u shtua buxheti për Ministrinë e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural me gati 1.8 miliard lek dhe bëri për herë të parë të mundur që të gjithë fermerët blegtorët, të cilët kishin aplikuar në skemë dhe ishin fitues, ta merrnin të plot përfitimin e kësaj skeme. Kemi një rritje me gati 30% dhe një total në numër me 65.000 fermerë. Ajo që vjen sot, si një ndryshim me këtë vendim të Këshillit të Ministrave, është lehtësia që për naftën e fermerëve, pjesa procedurale që po ndodh sot në pikat e karburantit, të ketë një lehtësi dhe të ketë një tetë zgjatje për të paktën 6 muaj. Së dyti, kemi një vendim i cili lidhet me organizimin e një drejtorie shumë të rëndësishme. Duhet kujtoj që pjesë e programit punës është edhe ndjekja e zhvillimit në sektorin e peshkimit. Kemi ngritur sot me vendim Këshillit të Ministrave drejtorin përgjese që do të merresin veçantim me akvakulturën. Dhe duhet rikujtoj këtu objektimin që Ministria dhe Qeveria ka vendosur për 2030 në raport me këtë sektor, me gati 30.000 tonë, ndërko që sot jemi në 8.000 tonë, dhe vetëm 6.000 tonë janë në zonën e Vlorës, është marrë dhe një vendim për zhvendosjen e infrastrukturës, për cilën ne do të shëqërojmë edhe më mbështetje bugjetore, procedurat e cilës janë duke u zhvilluar, dhe drejtoria ka këtë objektiv për të realizuar jo vetëm proceduralisht këtë proces, vendim Këshillit të Ministrave të korrikut, por njëkohësisht për të zhvilluar më tej sektorin e akuakulturës dhe për ta bërë objektivin e 30.000 tonëve të eksporteve të mundur përgjatë viteve në vijim. Së fundmi, dhe jo më pak e rëndësishëm, është një projekt vendim i cili në fakt lidhet me sigurinë ushqimore në mënyrë të drejtë për drejtë, por rregullon tarifat të cilat kryhen nga laboratorët e referencës për produkte pleruse, si ato që janë institucione shtetërore dhe ato që janë private. Është një projekt vendimi raportuar me Ministrinë e Financave e Ekonomisë dhe besoj që do të vinë në ndihmë jo vetëm në aspektin e cilësisë, por njëkohësisht dhe në shtyrjen që më tej ministria ka përgjegjësi për të zhvilluar një infrastrukturë të plot laboratorike. Dhe duhet të theksoj këtu që për vitin që vjen janë 25% më shumë buxhet nga viti 2023 në funksion të laboratorëve për të siguruar më shumë certifikimin e sa më shumë subjekteve që kanë nevojshme, jo vetëm për produktet e brendshme, në konsum të brendshëm, por mbi të gjitha për eksportet. Faleminderit.